Nderit, nderuar në ngryetar i parlamentit, të nderuar koleg, sot po diskutojmë për ndryshimet ligjore në ligjin 107-2016 për prefektin e Qarkut. Në fakt, asnjëherë nuk kam nguruar, apo kam pas zero kompleks të votoj edhe çdo projekt ligj që vjen qoftë nga përfaqësues të majorancës, kur ky ligj është në funksion të shërbimit qytetar, është në funksion publikut dhe jo në funksion të qeverisë. Pse them këtë? Mjafton në lehtësisht e verifikueshme ti referohesh materialeve të depozituara në parlament, edhe pse i pjesë mirë kolegëve të mi të opozitës i cituan dhe i referuan pothuajse një për një. Unë po them arsyet. Sipas kësaj majorance, sipas qeverisë, kush është problemi në ligjin aktual, thot qeveria? Dhe pse ajo kërkon të ndërhyjë në këtë ligj për ta ndryshuar? Qeveria vetë thot që ligji që ka sjell duhet të përmirësojë ligjin aktual sepse ka disa probleme, edhe pse këtë ligj në 2016-ën e ka miratuar përsëri kjo majorancë. Sipas qeverisë, ligji në fuqi nuk i jep prefektit të Qarkut kompetencat e nevojshme në mënyrë ezauruese për të ushtruar misionin e tij si përfaqësues i Këshillit Ministra në nivel qarku. Por, pa e thënë konkretisht, cilat janë pengesat? 2. Qeveria vetë thot bashkëpunimi ndërmjet institucionit prefektit dhe njësive të vetë qeverisë zëndore nuk është në nivel lëdur, si dhe ka munges njoftimi të prefektit për ndryshime thelpsore në drejtori, degët e qeverisës qendrore në Qark. Po pse? Pyetja është, kjo munges vjen nga mos funksionimi institucionet të qeverisë apo nga institucionet e varësisë? E treta, qeveria thot ka vakum ligjor me zonësimin e prefektit në rast se mungon për një shkak të ligjshëm ose ka dhënë dorëheqjen dhe nuk është zonësuar. Kjo nuk është e vërtet, pasi ligji aktuale thot qartë se si zonësohet. Qeveria, pika 4, thot, ka raste të kandidimit të nën prefekte në zgjedhjet lokale apo të përgjithshme, në papajtueshmëri me funksionin, pa dhënë ndërheqjen. Po si ka mundësi që kjo majorancë sot ka të gjitha pushtetet dhe lejon që në kundërshtim me ligjin nën prefekti të garojë në zgjedhje vendore apo qendrore? Përsëri të nderuar koleg, referuar qeverisë, kush janë rezultatet, objektivat e synuara nga ky propozim? 1. Shmangja e mbikarkesës së institucioneve të prefektit nga kërkesat e njësive të qeverisë qendrore vendore për verifikim ligjshmërie, duke reduktuar numrin e tyre brenda vitit 2024. 2. Ulja e rasteve në zero të kandidimit të në prefektit në zgjedhje lokale apo të përgjithshme në papajtueshmëri me funksionin brenda vitit 2025. Por nuk thot sa ka qenë numri i kandidimeve për të patur një analizë qartë gjatë këtyre viteve. Numri reduktimi në zero i rasteve të vakancës prefektit nëpërmjet rregullimit specifik në rolin nëpërmjet në prefektit brenda vitit 2024. Sa raste të tilla ka patur nga 2016 e sot që pas ka nevojë për rregullim ligjor? Rritja dhe forcimi i rolit prefektit Qarkut për qeverisje efikase dhe zhvillim komuniteti, absolutisht e pavërtet. Ky projekt ligj nuk e bën gjë të tillë. Forcimi i bashkëpunimit ndërmjet prefektit Qarkut dhe forcave të armatosura me qëllim përballimin e detyrave me karakter civil dhe emergjencave civile të krizave. Kjo është e përcaktuar qartë në ligjin aktual, të ndëruar sepse dëgjova dhe kolegë të majorancës që e cituan që po jepet kompetencë prefektit. Nuk është e vërtetë, sepse këtë kompetencë prefekti e ka dhe sot me ligjin aktual. E vetmja gjë që shtohet është që këtë indicie prefekti e merr nga kërkesa për emergjenca civile gjithmonë, nga kërkesa e kryetarëve të bashkive. Gjithsesi, pse vjen ky projekt ligj? Edhe pse i pa konsultuar me aktorët dhe faktorët? A ka nevojë për ndryshime ligjore? Patjetër që po. Por e tha dhe kolegja ime, në mos gaboj zonja Tabaku, që ky më tepër është një projekt ligj që do të duhet kërkonte ndryshime
në ligjin e pushtetit vendor, që do të kërkonte dhe bashkëpunimin e opozitës dhe të gjithë aktorëve dhe aktorëve të tjerë që preken nga ky projekt ligj. Por vjen për një arsye tjetër. Ministri zoti Balla në daljen e dytë këtu e tha që ne në fakt po bëjmë një legalizim të një institucioni që deri dje ka funksionuar. Kush është ky institucion? Është referuar në 12.1 Këshillat Vendore të Sigurisë Publike, që deri dje, të paktën nga viti 2016 e deri dje, kanë funksionuar pa bazë ligjore, ku kryetari i Bashkisë Socialiste ka pas të drejtën, tagrin, të thrasi në këto këshilla të gjithë institucionet e varësisë, pushtetit qendror dhe vendor, por edhe institucionet të pavarura, siç janë prokurori që mbulon bashkinë respektive, kryetari i gjykatës që mbulon bashkinë respektive dhe të gjitha organizatat partnere. Pra, këtu bie ideja e pavarësisë së institucioneve. Pra, i besohet me këtë ligj që miratojmë ne sot, legalizojmë që prefekti me urdhër ngrej këto këshilla ku kryetari i bashkisë do të ketë autoritetin të thërrasit gjitha këto institucione, pra drejtues të pushtetit vendor, qendror, përfaqësues të këshillave e tjera e tjera. A është nevojshëm këshilli i sigurisë? A është nevojshëm ky këshill? Patjetër që mund të jetë nevojshëm. A ka funksionuar? A ka një analizë nga institucionet? Unë them që jo. Pse? Mjafton të referohem qarkut që më përfaqësoi Bashkisë Elbasan, e cila ka qenë flamurtare në krijimin e këtij këshilli. Produktit zero. Mjafton që asnjë nga institucionet zinxhir të pushtetit qendror dhe vendor nuk ka reaguar lidhur me një investim gigant mbi 23 milion euro, siç ishte inceneratori i Elbasanit, një investim fake që sot nuk funksionon. Asnjëra nga institucionet nuk u vënë në lëvizje. Asnjëri, as pushtet qendror dhe as pushtet vendor, për të parë realisht që çfarë po ndodh me këtë investim. A ka krim, a ka korrupsion? Apo investohet realisht? Pra, asnjëri nga aktorët e përfshirë në këtë këshill nuk reagoi. A do duhet ta miratojmë këtë projekt ligj? Unë them që jo. Pse? Argumenti është i thjeshtë. Ky projekt ligj përfshin gjithë pushtetin vendor dhe duhet patjetër një tryezë e përbashkët, pozitë, opozitë, gjithë faktorët real që përfshihen në këtë projekt ligj, të kemi një produkt real, një produkt pozitiv. Unë do thosha, me pak fjalë, me miratimin e këtij projekt ligji, bie autonomia e pushtetit vendor, bie pavarësia institucionet pavaro. Si qanë organizatat civile, apo prokuria dhe gjukata. Kolegë të ndëruar të majorantës, besoj që fajn nuk e ka ligji, por maliqi. Prandaj, vendosin në punë maliqin, që të zbatoj ligjin. Faleminderit. Faleminderit, zoti Gishtenja.